Katedralja e Shën Shtjefnit në Shkodër organizoi mbrëmjen e së premtes Udhën e Kryqit me dëshmitë e martirëve të komunizmit. Qindra besimtar morën pjesë në procesionin me 14 ndalesa, i cili u mbyll në varrezat katolike të Rmajit. Arqipeshkvi i Shkodër Pulcim Zot Angelo Masafra u ndal së pari tek rreziku që i kanoset civilizimit si pasojë e konflikteve. Bota rrezikohet nga konfliktet dhe luftrat, theksoi ai. Kristi e ka mundur në përmjet Kristi të trupit, e Kristi duke vdekur kemi dëgjuar sot, tha atë, falatrasës një shkara të bajë. E në të vërëmje nuk mund me dojë në vendin ku ka luftë. Kristi më diqi për të nabajtuar me jamë një tjetëri. Masafra foli edhe për situatën politike në vend, ndërsa ftoi liderët e vendit të jenë më tepër bashkëpunues, duke theksuar se liderët politik duhet të zgjidhin krizën. Politikanët duhet të gjejnë rrugën e vazhdimit, e dialogut për të mirën e komentot. Bolë sa ke për bujën të kaluar. Sot të gjithë jemi aktorë e një linje shpirtërore, ekonomike, shoqërore. Procesioni zgjati një orë gjysmë, ndërsa kjo udhë e kryqit përkon edhe me përgatitjet e fundit për festën e Pashkëve. Udha e kryqit u shoqërua me dëshmitë të martirëve të kishës katolike. Pjesëmarrësit në procesion shumica ishin të rinj që janë mbledhur në sheshin përpara katedrales.